Qeveria e Shqipërisë e mbështet dhe e mirëkupton parimin e reciprocitetit të ndërmarrë nga Republika e Kosovës me Serbinë. Kështu deklaroi zëvendës ministri i Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës, Eno Bozdo, përgjatë një takimi të mbajtur me ministrin e Zhvillimit Ekonomik të Kosovës, Besim Beqaj. Ndër të tjera, Bozdo pohoi se parimi i reciprocitetit është brenda të gjitha mekanizmave që marrëveshja tregtare e CEFTA-s ka parashikuar. E ndërsa ministri kosovar Besim Beqaj u shpreh se ka ardhur koha të jepet më shumë hapësirë bizneseve të dy vendeve. Është takim relativisht i organizuar shpejt, por gjithmonë duke u ballafaçuar me situatën aktuale në tregun e Kosovës pas marrjes vendimit të Qeverisë së Republikës Kosovës për verën e masave të reciprocitetit. Tani është momenti që ekonomia e Kosovës është duke shikuar për të zëvendësuar produktet të cilat kanë ardhur nga këto dy vende me cilat neve kemi dhënë reciprocitet dhe dëshirojmë që t'ju japim më shumë hapësirë, më shumë përkraje institucionale të dy bizneseve të vendeve tona, në mënyrë që ky këmbim të mos mbetet këmbim i thjesht tregtar, por të shfrytëzohet edhe për investime të cilat do të kenë karakterin e fatgjatë. Por gjatë takimit u diskutua edhe për bashkëpunimin e mëtejshëm ndërmjet dy shteteve në sektorin energjetik. Ne, gjithashtu, ashtu si edhe ju theksuat, jemi shumë të interesuar për një bashkëpunim afatgjatë, një bashkëpunim i cili nuk shfrytëzon thjesht konjunkturën e rastit, konjunkturën e kohës, në kurrizë të përfitimit, në dëm të klientit apo konsumatorit, por një bashkëpunim i cili do synojë në radhë të parë, tashmë që gjithë infrastruktura, qoftë rrugore, energjetike, por dhe tregtare, është e gatshme, një nxitje të shkëmbimit të mallrave dhe të shërbimeve midis ekonomive tona. Kosova është duke planifikuar prodhimet alternative të energjisë elektrike në vitin 2020, një plan ky që kërkon bashkëpunimin në nivel rajonal.